Kote fundit, Shqipria po përbalet me sulme të vazhdueshme kibernetike, ku kanë dalë të dhëna sensitive të shqytetarve e zyrtarve shqiptarë. Sulmi më i madh është ai i Koriku të këtij viti, që ka vënë në pikë pyetje jo vetëm mënyrën se si ka menaxhuar Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit procesin e digitalizimit të shërbimeve publike, por edhe efektivitetin e investimeve të kushtueshme që janë kryer dhe në këto momente për këtë qëllim. Raporti i Byros Federale të Hetimeve mbi hetimin e sulmit kibernetik ndaj shtetit shqiptar, ka dalë në konkluzionin se sulmi ka nisur 14 muaj më parë. Si pas raportit, sulmuesit kanë shqyëzuar dobsin e sistemit dhe anë infiltruar në infrastrukturën teknologjike të shtetit shqiptar, kjo ngrenë e pikpyjti nëse drejtimi akshit nga Mirlinda Karçanaj, ka qenë eficient dhe nëse procesit të digitalizimit të shërbimeve publike ishtë dhe në rëndësia e duur për vetë natyrën që përfajson. Kontrolli lartë i shtetit ka marrë në analizë mënyrën se si është bërë procesi centralizimit të shërbimeve publike nga institucionet qeveritare të kakshi, duke nëzirë në pajnë pa metash në rolin e akshit në këtë drejtim. Auditimi i performancës së Akshit nis nga viti 2017, kur u mor vendimi që disa shërbime publike, së bashku me stafet e IT-s dhe asetet e disa institucioneve të transferoheshin tek Akshi. Praktikisht, të gjithë rreti teknologjisë informacionit, që ishte i decentralizuar, u vendos që të centralizohej duke kaluar në një dorë të vetme, tek Akshi. Praktikisht, Akshi është përgjegjës për administrimin e sistemeve të IT software dhe infrastrukturën hardware për institucionet që janë në përgjegjësinë e Këshillit të Ministrave përfshirë fshirjen sigurinë kibernetike të tyre. Por nëse lezon raportin, del në konkluzionin se ky proces, i rëndësi e ka shmadhore, është trajtuar duke mos i dhe rëndësin e duhur. Por, cilat janë konkluzionit auditimit të performansës nga këllëshë? Gjetit janë shetsuese dhe ngrenë shumë për këpjëtje për sigurin në të cilën është realizuar procesin në periudën 2017-2020. Ajo që ka rezultuar nga auditimi është se procesi për qëndrimit të strukturës të akshit ka rezultuar efektiv në dretim në rritjes së numri të shërbimeve, por pjesërisht efektiv në dretim në për qëndrimit të burimeve njërzore dhe aseteve. Procesi i qëndërzimit të infrastrukturës e teknologjisë informacionit të akshit ka rezultuar me ekonomicitet, por rezultatet mundet duhet të ishin më dhe larta. Me gjithë për pjeket e bërë akshi nuk ka marë masat të mjaftueshme regulatore dhe organizative për menagjimin e ndryshimit. Në gjukimin ton, mungesa identifikimi dhe administrimit elementeve kritik në funksion të përcaktimeve të vëgëmos nëmër 673, ka bërë që procesi që ndërzimit të strukturave dhe infrastrukturave të institucioneve dhe organeve të administratës shtetërore në në përgjësi në këshilit e të ministrave të mos rezultoi mirë planifikuar. Ky proces ka ndikuar gjithashtu në mos maksimizimin e ndërveprimit dhe bashkëpunimit të sistemeve të informacionit në lidhje me automatizimin dhe bashkëveprimin e të dhonave. Një problematik tjetër që të tuës e prorin akshit, është ajo që lidhet në mënyrën se si kënë institucion do tjepte zhite incidenteve kibernetike. Ofruesi shërbimit e akshit duhet të zotroj një bazë të dhona shtë gabimeve të njohura dhe historiku në incidenteve të mëparshme. parshme. Me andë procedurës e administrimit të problemeve, ofruesi shërbimit akshi, duhet të kryja analizën e prirjes e informacionit për të identifikuar rënjët e incidenteve dhe mundësit për të parandaluar ndodhjën e tyre. Ofruesi i shërbimit duhet të jetë i disponueshëm për të ofruar shërbim në institucionin përfitues të këtij shërbimi, që janë institucionet përfituese. Për plotësimin e këtyre kërkesave thelbësore, grupi i auditimit nuk administroi asnjë dokument që të vërtetonte që këto pika ishin trajtuar. Drejtoritë apo sektorit e tik të akshit të atashuar pranë institucioneve i menaxhojnë rrisjet mbi bazë ngjarjesh. Suporti, mbështetja teknike dhe logjike për operacionet e IT kryhen nëpërmjet shkëmbimeve verbale dhe nuk dokumentohen. Më tej në raport, grupi auditimit e ka konsideruar procesin e qëndërzimit të strukturave dhe infrastrukturave tik në aksh si një proces dinamik i cili kras avantajeve para që të risë të mbartur për sigurin e informacionit. Akshi duke konsideruar procesin e qëndërzimit të strukturave dhe infrastrukturave tik në përputhje me VKM 673 të datës 22.11.2017 Si një proces dinamik të vlerësoj riskun e mbartur që siot për qëndrimi këtyre aseteve e burimeve njërzorën në sigurin e informacionit dhe të marrë masa për minimizimin e ti. Raporti vlerëson pozitivisht parimin e procesit të qëndërzimit të shërbimeve, por vësë serozisht në pikpyetje, serozitetin me të cilin aksh ka trajtuar pikrisht të proces.